ju lexer kësaj tani. Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Përshëndetje Don. Përshëndetje. Kisha kohë pa bërë video, kisha ditë pa bërë vlog, kisha ditë pa bërë challenge. Video në përgjithësi. Ne u nisëm për Tiranë sepse kam për të çuar një porosi, domethënë aq e shmendur jam dhe aq me stres i marr punën, sa arri dhe i çoj personalisht. Është më pak. Po po, normal që si fillim nuk kam ngrënë gjithë, kështu që dalova do të më marrë break. Dhe me kosë merr dhe 20 petulla. Me kosë, me gjiz, më fal. Me gjiz. Dua 2 byrek me gjiz edhe 20 petulla. Po petulla që do. Pra, po nisemi për Tiranë. Në fakt kishim një porosi që nuk është se më heci shumë mirë, se në fillim më erdhi copa gabim, unë nuk isha këtu, se isha përfundim në Turqi dhe kur erdha e pash ishte në përfundim gati pothuajse porosia, por nuk ishte fiks ngjyra që doja. Kështu që u desh që të fillonim përsëri, të merja përsëri copën e duhur. Ngjyrën me sakt, se copa e dura ishte, por ngjyra nuk ishte fiks, do me thënë, nuanca që donim. Edhe duke qenë se është për nuse, u stresova sepse doja që të mbeteshe e knaqur klientja, kështu që thash, ok, e di që do punojmë edhe disa ditë tjera për këtë porosi, e di që do blej për sëri cop, e di që do me thënë me pak fjalë do dalë super duper e humbur me këto porosi në kosto, por s'ka problem, dua që klientja të dali e knaqur nga unë. Se do me i për ti? Jo, jo. Kam dy, edhe për ty kam si, ja. Kishe edhe shko. Tre të kishe, a bërë se mos një i tje, na jo. Po për ty e sula tjetër, në zonë. No, mirë pra. Atër zekë nuk e pi, nuk fratua. Më more dhe petula dhe... Petula, birek, gjiz, ja, domate. Vash, vash. Edhe, si që po ju thoja, e dija që isha super duper e humbur me këtë porosi, po thjesht dua që klientja të mbetet e kënaqur, sepse është herë parë që po bën diçka te Saudeza, plus që është nuse, kështu që nuk më intereson se sa mund të më shkojë mua kostoja, thjesht mbetet e kënaqur klientja. Kështu që bërëm tjetër dhe tani po e çoj personalisht sepse nuk kam besim me as tek robot e mija, nuk kam besim me fare të shoferat, sepse më ka ndodhur deri tani 3 herë mos ta çojnë porosi në kohë. Dhe duke qenë se nusja është në Francë, nuk është këtu, do t'ja çoj shoqja e saj në Francë. Dhe u do ton sot. Është në Francë. Në Francë. Po. Po në Francë më duket se më tha, kështu që do t'ja çoj shoqja e saj që u dhëton sot për Francë. Kështu që do t'ja çoj, do t'ja jap shoqjes porosin në dorë dhe të heq këtë përgjësi që kam mbajt kaq ditë në kurriz, këtë stres që kam mbajt kaq ditë në kurriz. Dhe ka dalë super duper e bukur porosia, nuk ja u tregoj dot normal se është për klientën dhe nuk është se është pa lejen e saj nuk mund të tregoj diçka. Edhe kaq, po nisemi prapër në Tiranë, më shumë që të çoj këtë porosi, një më shumë, po nisemi vetëm për këtë porosin, por normal, me që do shkojmë në Tiranë që të shikojmë dhe lëpurushin. Shkoj që shkoj dhe atje, tani të haun se më ka marrë uria. Ke marrë dhe për vete? Jo, më të qa, më the 2 kësho dhe 20 ashtu. Po ti për vete s'mare? Po jo më hanë go për një të qatë lështi do hadhe hanë. I si ben. Ke botën? Qa të ke ma bërë me golf mes? Se kam vesh të dimrin e vesh të ashtë i golfin. Uff. Ma myti më një se. Kemi ndaluar këtu, sa kaluam rinasin të popresim kushurirën e klientës që ka bërë porosin që të vita marri, sepse së që thash është për në aeroport. Dhe popresim këtu tani. Po është një super vap. Edi pranvera. Erdi pranvera. Erdi pranvera. Happy birthday!
Sa po erdha në shtëpi dhe kam një problem. Si fillim, harrova t'ju them që u kthyem nga Tirana dhe erdhëm sepse ishim të ftuar tek ditëlindja e vajzës të kushuririt tek Rajsa dhe vajtëm atje, tani erdha në shtëpi. Ja pra jemi në Shkodër me vaktjalë, se kuptoni. Dhe kam një problem o njerëz. Hoqa një kucë dhe kuca tjetër më kam mbetur në kemb dhe mbeta këtu te shkalla se nuk dua të futem me kucë brenda në shtëpi, duke qenë se është edhe shi jashtë dhe kucë janë bërë pisë. Dhe ngjela tani këtu. Mu prish zinxhiri i këpucëve. Nuk ulet. Dhe mbeta këtu te shkalla. Nuk kam njerëj, jam vetëm. Mbas ditëlindjes fëmijët dolën, ikën para dhe unë erdha në shtëpi. Dhe mi kutruri tani se s'po di si të heq këpucën, ose do t'a prish fare zinxhirin. Se nuk hiqet këpuca, nuk hiqet. Ngela me një këpuc. Dhe po pres Donin, të vi Doni, se është këtu afër, të vi Doni, të më ndihmoj ta heq. U sa i nat më vjen, sa i nat më vjen. Dhe hajt flasim këtu te shkalla tani, se s'kam çfarë bëj. E shikoni lulen e shkret atje. Çi gjeti lulen o njerëz, nuk e di, çapati, gordhi. E nxorëm pak jashtë një 2 ditë se thash mos na qesh brenda, por gjithsesi kjo është lule për ambient të brendshëm. Nuk i kam fare me lulet, dhe më vjen shumë i natë, më vjen shumë keq se ka filluar të thahet. Por rrugës siç ishim në Fushkruj kur u kthyem nga Tirana, blevëm një tjetër shumë të bukur që është si banana, doja t'rregoj pastaj. Nuk është banana. Opa, herdhe, hajde më ndihmo pak. Se më mbeti këpuca. Lena. Për zotin. Si më mbeti këpuca, e kjo punë. Shiko, dhe shprish. A, në zingjiri? Në shprish zingjiri, ndi mo. Në herë të më shpëtoja. Mos të jetë kjo, asë gjithë së bëjtë. Që i bërë kësa? Në shprish zingjiri. E ke kalu kej zingjiri në këto. Po tani. A, një shështë. A, me të hekë buri këpucët. E shikoni ju, e shikoni ju. Shpëtova. Televizori ndes tu, se kur shikon, ti tregoj lulën. Ja. Shikoni sa e bukur është. O don, po kjo gjë këtu, se vura më rene, domethënë e vura re, po pse pyeta un pse është kështu kjo këtu? Nuk është gjë. E bukur. Shumë e bukur. Ne vajtëm në supermarket, u arsua njerëz. U arsua, vajtëm në supermarket, bërëm ca blerje. Domethënë morëm vajtëm vetëm për gjëra bazike se më duhesh këto për të larë rrobat, detergjent. Ilaçe. Ilaçe rrobash, se nuk po e them dot si quhet fjala fikse, nëse për rrobat, për të larë rrobat. Kur isha? Para asnjë javë s'bëj, asnjë javë s'kam që vajta e bleva prapë nga këto. Nuk e di, kaq rroba vetëm ne e bëjmë pa lara, nuk e di domethënë. Ti u bëj një supermarket haul sa të shkojmë në shtëpi. Mora të mbaja këtë radhë që mos mbaroj në shtëpi. Të bëj një supermarket haul të tregoj si çfarë mora. Vajta me pijamë, thjesht vesha pëllushë. Baj, si të çako pastaj bëj, sa ta presi të çako ajo të këtë. Ata, si bravo. Geli duke mjekuar gishtin, a, foli, thuaj. Geli duke mjekuar gishtin, se i thash, këtë duhet kishte bërë qepje. Nuk ka bërë qepje, se ka nevoj për qepje. Ja, ka bërë këtu farmaci, ka nga gjitha i lachin. Kjo është vendi vendi kujt, për qash, e kemi për këmë thuje, si ka emrin kjo donë? Mikrovalit. Po s'kemi marë mikrovalit, kështu që ka doni farmacin këtu, qdo gjë që një kom gjishtin, i ka këto. Bëjmë një supermarket hall. Hajtë në të regoj njërë se si e mje kom gjishtin, është bërë njësh për mje kjo. Këtu kemi gjera letër guzhine, letër banjo, që këto s'po ja u të regoj. Këta një kemi, molto bellino. Këta ma tre, po një hangri agjelo. Mora këto erzat, janë shumë të mira, i përdorë për mishin, i përdorë i vendosë në një në sukë në gjellë, i përdorë janë shumë të mira. Miel, ta kemi për të gatuar. Mora oriz, është që që e gjithë asë herë tjera nuk e kam gjithë, kam marrë këta grekun, një kaki që është për pilaf.
Mora këto me shpresën që Eli nuk do ta shikoj këtë video se Eli i urren kur ka shumë si quhen ofrat kur ka për shembull fasule, thjerza, bishtaja të ndryshme, domethënë në një Eli ka vdekje, po nesër Eli këtë do haj. Në fakt në këtë formë nuk i ka provuar asnjëherë, se kjo më duket nuk ka revithja. Se janë revithja të shqip, më donë. Qiqra, po, nuk ka qiqra më duket. Se Eli qiqra t'i ka të merë, duket të s'ka qiqra. Po, hashu i thojnë. Pra janë mix, u, ka qiqra, po i zotin ka, po i ka të prera. Ty do të përqenë shumë këto, këto donë, me siguri, do të bëj nesër këto. Fasule, kanë ato fasulet që mora radhën e parë që thash që hengra dhe unë dhe më pëlqyen, këto janë. Makarona, mora fjongo, se të paktën fjongo t'i ha dhe unë. Mora këto dy këshu fitness kot për snack dhe një lindor. Një milka që këto milka që po thuaj se e mbarova. Kam filluar të kam grënë. Ndërkohë po shikojmë Bigun që përsëri është bërë sherë, nuk e di do me thënë lanam. Lanam. Këtu kemi bukë për tosta. Mande, mande, atje. Bravo. Më ngjithet mishi o njerëz, do thoni ju pse nuk jam mjekoj, unë nuk kam durim, nuk kam durim, më ngjithet mishi, nuk mundem. Ça tjetër? Se po mjeko dhe ti pak? Jo, ma ma më timë. Qaj për agilon është herë e fundit, më tha që zdo pime qaj, pësi mora, arroba të them. Më dha fjallin që zdo pime. Kos, kos, frutash me bëroni, salc, Philadelphia, djath bebe, ti përdorim për tosta, këto 2B52 B52 si quen i Moridoni. Val, jam fiksuar kish me valin o njerëz, më gjithë drejt dark t'i val, nuk e di. Atëherë, mora të madhen këtë këtu, që është për robat e zeza, mora Lenor të madhë se më mbaron shumë shpejt, zbutës do më thënë. Këto për veshët. Një klor për tualeti. Një feri, kur Laila vë marrë nëse, ose me njëtë vogël këtu. Dhe një antidjers. Këto ishim blerje. Tani, ti rrugloj gjitha këto të për vende. Shikoni që betë këtu. Eli, çdo javë, seleksionon roba. Çdo javë. Çdo javë kjo punë. Dhe çdo javë thot, kjo s'më bën, këtë se dua, kjo s'më bën. Luma të që marri roba të njëllit. Luma Lea. A Lea, në këtë rast. Po, ndorim prap roba, besojt? Prap roba që s'do. Edhe forta e që ka shumë roba të mija, që unë nuk e di pasaj i hejt që nuk i do, edhe s'më thot fare mua. Që nuk e di fare që i kemë ato roba njerë? Nuk e di se ti i merë dhe pasa i falë dhe nuk di se qa ke berë. Ke shumë akoma. Po si që shikon? Janë gjitha këto nuk i do. Eli? A, jenë të rezi. Ti rëgullo, ju që nuk i dua. Okej. Ka si se mërë do lapin, me sa shofë. Do lapet. Ta një ku po shkon? Ja. Por, rëmuja këtu mbi krevat, vazhdonë se gjitha këto duhet ti sistemoj. Ku po shkoj ta probat. Dhe duhet vish të bëjmë në një challenge. Hajde. Mirë më njësi Angels, jemi në ditën e dytë të vlogut. Po bëjmë shpit gati dhe do iki të puna në dyqan. Se më pret kam një takim, kam një orar tani në mëngjes në orën 9. Një kliente që duhet vi të bëj një prov, kështu që duhet të nxitoj të iki. Më ka zënë gjumi dje, poshtë, në divan, asë në divan për poshtë, se nuk e di pse divani që kemi poshtë nuk është, nuk është dhe ndë një rahat shumë, kështë që
Më shumë ullëm i poshtë në mërdhej se sa në divan. Edhe si që isha ullur poshtë, më zori gjumi. Më zori gjumi dhe nuk hapa lavatriqen që po prisja. Në një moment të qojmë dhe pash vetën në poshim, kishtë dhe në gjumi dhe pas e edhe me vrap lartë. Dhe lavatriqen nuk e hapa. Nuk e hapa fare, dhe me thënë janë robot brenda lavatriqe. Tani nxitoj, normal që do t'i nxjerë në lavatriqe, por nuk i hap dot, plus që koha është, si që shikoni, vrejndur dhe shi, do t'i qoj të mami që t'i fusi mami në tharse. Deri sa t'blej vet tharse. Sot kisha një ide në fakt të bëja një video që kërkoni shumë. Flokët e mia janë skandal, duhet se s'bën të lahen, por s'ke kodi si tani. Pra, kisha një ide për një video sot. Por nuk besoj se do e bej, se më duket se vjen koleksioni sot i Angelit, furnizimi i Angelit. Kështu që do duhet që të hap furnizimin, do duhet si fillim të shkoj të marr furnizimin, të hap dhe të bëj dhe kombinimet, të bëj dhe fotot, të hekurosim, të sistemojmë si gjithmonë gjërat që duhet. Ber, do li flokët pak si këshu tani. Sa për shpejt, se nuk e se kam kohë të bëjnë një gjithë bukur. Me më gjithë si donë. Kënë më gjithë si. Bide sa herë, sa po të shkujnë. Erdha përsëri në shtëpi, të gatuaj dhe të hap lavatriqet. Të gatuaj njërë të vegjillën njërës, se koha jep shikë, kështu që rrobat i çova ndaj nga mami, t'i fusim në thase. Por do bëj ato që mora dje. Ato bishtajat të ndryshme. Duam, zduam, do t'i hanë, tam që t'i ngrënë, se zbënë. T'i fusë të kjo gjeja unë që i bënë shpejt e shpejt, dhe do i kisë pëse sot kemi... Sot kam pagesat. Që jam pak e papërqëndruar, sepse kam pagesat. Dhe kur kam pagesat, gjitha pagesat, do me thënë qera, pagesat e punëtorve, gjitha i kam sot. Të gjitha dyqanave, çdo gjë. Kështu që jam pak si lëmsh. A erdha Agjele? Erdhën këta dy, gjella është gati, të ngrot, Eli e shikon me një dyshim, nuk e di pse. Eli, pse s'han gjellë, mam? Ha, në gjellë. Ka marrë andej nga nëna këshu mish. Jo, Eli, me lug, Eli, me lug, Eli. Me lug. Ma presh për gjyska. Lene. Na trego pak dorën. E ka hequr, Agjelo. E ka hequr, si që shkoni. Që ashtë këtë shesh si lëkur kjo? Kur, më lëkur? Gjipo. Gjendja ime skandaloze, kam për të bërë gjitha të punë, është herë e parë, ju betom, është herë e parë që e kam lënë krevatin pa rregulluar sot kur kam ikur, dhe përfitovi Akilo, erdhi u fut poshtë i organit, tani. Të mamit, krevatit të mamit. Po, dhe kështu që zdo më lesh të rregulloj, duhet të rregulloj dhomën, kam për të bërë gjitha të punë, këtu në shtëpi njerëz. Dhe më ka zënë, re Akilo, nuk di ç'a video të bëj. Vërtet ju them, nuk di ç'a video të bëj. Më ka zënë kjo gjë. Do ta rregulloj po. Është herë e parë që dhoma ime është në këtë gjendje, është herë e parë. E kam fjalën që kur jemi futur, as do thoni ju për shembull para se të futeshim ka qenë dhe rrëmuj kur kam vendosur rrobat në përdollap edhe që kisha gjitha mbi krevat kur ndrojmë këto rrobat e stinës. Me që do të vazhdo me vu rrobat e verës. Jo, mua kemi rrobat e verës. Dhe shërbë të zetë. Që dhe si s'ke
Ti zdi si s'ke gjetë me këtë. S'kam gjetë, jo. Ideja është se unë doja ti ke prapë të puna tani. Por duke qenë se vajti vonë, nuk të shkoj tani të puna. Se kam fatin prishur mërë. Se t'kam hequr ato, që qafet. Zëtëria, sajrë që ikën e rëgullun vëmën. Gjithmonë. Isha vonë, sëtë. E kështë rëgulluar, prapë. Au, po. E kështë rëgulluar, prapë, se prapë. Dhe pse ishe vonë, e kështë rëgulluar, por ja përisha unë, sa o që më që dhëmë dora, vëse. Prapë. Po kërë e rëgullu, shumë dhe dora. O, mirë, mos e rëgullu këto titë, se s'po të bëhet gjë. E rëgulloj unë. Nusë kam thënë rëgulloj. Okej. Ne, se tani së dhëmë, dora mund vazhdo është të rëgullu. Jo, me dhëmë akumë, për zote. Ai, poshtër, je i poshtër. Uagjele. O njerës, kam, do me thënë, kam shumë ide për të bërë video, po jam blokuar nuk ti. Të bërë i kapsa kratës. Miku kapsa, nese. Qa video do bëjmë, Uagjele? Kush fleni pari? Ohu, na thoni këtu në koment, por mos më thoni video 24 orë, po, ose ato challenge që kam bërë njërë tjera. Se kemi bërë 100 herë. Po, kemi bërë 100 herë, më thoni diçka më ndryshe, duat bëjt diçka më ndryshe. A, më thoni da, një challenge. Të hash 24 orë me një shkojnë. Po, jo, Ragilo, këta në video që i kemi bërë. Ta, me një shkrojnë. Ki kemi bërë me një ngjyrë, me një shkronjë, një gjë. Jo, me një ngjyrë, me një shkronjë si kemi bërë. Ohu, ose... Nuk e di, shkruani ndonjë challenge që ta bëjmë të katërt me që doni është këtu në Shkodër akoma, që s'ka ikë akoma në Korfus. Na thoni ndonjë ide që të bëjmë ndonjë challenge të bukur, ndonjë video të bukur ose jo dhe challenge, ndonjë diskutim, ndonjë gjë. Nuk e di, do doja të bënim diçka ndryshe. Të shikoni diçka ndryshe në këtë kanal. Mirë, nuk do ishte, bënim diçka ndryshe. Na shkruani në koment këtu ndonjë gjë ndryshe. Që të bëjmë. Si fillim, para së të rregulloj dhe me që e kam rrumoj, do t'i heq, para disa ditëve i ndrova në fakt çarçafet, por do t'i heq për sëri, se dua të heq dhe këtë klafin e jorganit, ku a nuk është për të hapur robat, po me që këto ditë më ka zënë vetëm vetë lavatriqe, vetëm vendos lavatriqe vazhdimisht, të kry punë. Pak të më ngellën vetëm dritarët, që dritarët s'ka shans t'i lajun sot, ose nezër, se jep shi, por të pak të më të bëj këto gjera, dhe me që nuk vajta tani në punë për sëri, dhe të merimi me shpinë, që të bëjmë. Më ka ikë motivimi për të bërë gjera njerës, më ka ikë motivimi, sepse kam shumë gjera në mendje dhe nuk di që të bëjmë për para, dhe si përfundim s'bej asë gjera, këshu që më motivoni pak, më motivoni, më mbështesni pak. Dhe, doja t'ju thoja dhe diçka. Besoj se do ketë, me shumë mundësi, do ketë një periud që do jem engarkuar me diçka që nuk mund t'a them akoma, se nuk më pëlqen t'i them gjerot para se t'i bej, se më duket si kur do më shkoj tërse dhe prandaj nuk dua që t'i them. Me shumë mundësi, do kem nevoj që të marrë pak kohë për të bërë atë që dua të bëj, që është shumë e rëndësishme për mua, dhe do ketë mundësi, si që thash, të ri pa bërë video, dhe pa... Mam, jam në dhomë! Jam në dhomë! Ke këtu. Ka kam atë tërë? Cila? Unë spati tjetër. E ki poshtë, e si të rjotë. Pra, si që po ju thoja, nuk do bëj disa ko video, dhe ose do shta bëj shumë rrallë video. Pra, mund të jenë 2 javë, mund të jetë 1 muaj, nuk e di se si të më shkojnë gjërat, por me shumë mundësi do kem nevoj që të marrë pak pushim nga rrjetet sociale, nga çdo gjë që të ka të bëj me internetin. Pra, nuk do merrem fare as me YouTube, as me Instagram, as me bashkëpunime, besoj ndoshta as me punën, nuk do kem kohë që të merrem. Kështu që, po ja u them që tani, që mos ju bëj me rak, kur shikoni që Desi do ketë munguar disa kohë nga YouTube-i. Uroj të shkoj çdo gjë mirë,
Dhe nëse çdo gjë shkon mirë, normal që do ja u them. Edhe nëse nuk shkon çdo gjë mirë, gjithsesi do ja u them kur të ketë mbaruar kjo gjëja. Kjo ishte diçka e rëndësishme që doja t'ju thoja dhe ta dini që mos bëheni, që mos më shkruani pasaj Daisy pse humbe, Daisy pse s'po bën video, Daisy pse si aktive dhe gjëra të tilla. Okej. Do doja që mos të ndodhte kjo gjë, mos të bëja fare pushim as nga YouTube-i, as nga Instagrami, në përgjithësi nga rrjetet sociale, as nga puna normal dhe nuk e di se si do ti menaxhoj gjërat te puna, te Saudeza dhe te Angel-i, nuk e di fare se si do ja bëj në ato kohë, por është diçka që duhet ta marr seriozisht dhe ta bëj. Edhe kështu është puna. Por deri atëherë, se nuk e di se kur do bëhet kjo gjë që u them, deri atëherë do kemi video. Thjesht nuk kam ide se për ç'a video të bëj. Nuk kam fare ide. Por që do kemi video. Do si me të lavatrice tani. Gjendja. Vetëm lavatrice sot. Ky zotria këtu, ç'a bën? Ç'a bën? Ha? Nuk të dëmdora, a the që të dëmdora? Pritë është pak. Të pres pak, e? Ha mo që të pres? Ti kja ndi e unë? De! Ja! Që patë, mo, jenë të rëzimore. Të shko të sa, marrë laka. Më the mua del. Ohi, dead, tu pa afto, nuk dead. Dhe këtu kam vendosur këto provizore. Normal, i vura këshu, sepse nuk kombinojnë fare njëra me tjetërën e di. Okej, organi kombinon, por jas të këtjo, derisa të thahen të tjerat. Dhe, unë, duhet të mbyllë këtë vlog, sepse duhet të postoj këtë video sot. Pra, ju sot duhet të shikoni këtë video. Aman këto tela që ngellën duke u varë, ku duhet që shkojë, o zotë i madhë, deri sa të blejmë ambazhure. Ja, dhe këtu. S'ke internet, s'kam që të bëj. Me gjithmonë s'ka internet. Ngelli video jam duke për sot. Agile, e mbyllim këtë vlog bashkë. Prit prap! Pra njërës që të vazhdoj punë të unë, duhet të rritani të editoj këto video që ju po shikoni dhe të vazhdoj punët pastaj. Ju mos harroni të bëni subscribe, të shkojmë në fund 70.000 se bol po lodhëm dhe s'po kujtojni që ta shtypni atë butonin e kuq që është pa lek që të shkojmë 70.000 subscribers, pra shtypeni atë buton, të shkretin shtypeni. Bash, shihemi në videon e dukon. Bëni like, shtypni zilen që t'ju vini notification kur postoj video dhe bashkë si që thot Agilo shihemi në video në radhës. Bashkë me Angels!